Unë do të flasë shumë shkurt. Në radhë të parë, duhet ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen këtu në këtë takim. Unë kam lindë dhe jam rritë bashkë me qytetin një 2 vjetë masi kanë fillu të hillën themelet e ndërtesave të para, 4-5 kanë qenë nga ato të parat, dhe deri tek pallati i Bardhokjushit, atje në tokat e Gjonit Marka Gjok Bibës, Gjon Reshit. Unë s'kam bërë asë gjë, unë kam bërë një detyrë duke rrjeshtuar ndërtime dhe banorë. Nuk kam përmendur funksionarë, sepse dikush e ka drejtuar edhe qytetin, edhe Mirëditën, edhe shtëpit i kanë këtu. E kam konsideruar që kur e kam filluar të shkruaj librin, e deri sot dhe prap, sigur t'jem dhe 20 vjeç, këtë dimension të t'i jepja librin. Mund t'jesh në majët piramidës t'i hierarkis, po t'i jen një banori qytetit. Dhe kjo ka qenë edhe këndë vështrimi im. Atje janë brenda gjithë emrat, që nga propozusi e ideatori Bardhok Biba, heroi popullit dhe qyendar nderi i bashkisë Rëshend, e deri tek banorët që vinë sot. Është pak e vështirë të mbash mend sot, sepse vinë nga fshati, ndoshta rrinë në njëri 6 muaj këtu me qira, dhe pastaj largohet. Po mbresa ka qenë shumë e gjatë, sidomos për ato të paktët banorë, sepse të tilla ishin politikat e kohës, vinin, ato nuk janë harruar, dhe i paktën nga vitet 70, sepse imbajmen, kam pyetur e tjerë tjerë me rallë, dhe e veçantë është kjo, po marrë një me respektin më të madh për çdo familje, po në mënyrë të veçantë për ato që kanë ardhur, e Hysni Jusufit. Unë nuk kam përmendur pastaj Hysniun, janë edhe 10 familje tjera këtu, maron me Hysniun, tjertë kanë linë këtu. Ata janë më mirë ditorë se sa unë, sepse edhe unë, në arnajt e mija, parve të mi, ëndërtuar qyteti, po realisht qytetar, se isha me fushën e lumëthit, e tillë ishte politika kohës, qytetar jam bën vitin 1986, qytetar, sepse isha me fermën, e tillë ishte, prandaj nuk i kam përmenon në detaja, ata që kanë tokën, edhe i kam thënë gjok filopatit, o gjok, unë e kam shkru si toponim, sheshi i filopatit, ta shti për deri sa ke pas sheshin, ke pas tokën, atë them se ke arë ma vonë, kur ke arë ti me shpi këtu, po kështu rest, po kështu me lyshët, po kështu për gegajt, po kështu të tjere, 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 janë përmen kalimësin, pa e harrue se dikur, ka qenë e dikuj, kjo tokë, pra kjo ka qenë edhe synimi im. Bile për detaj, kur Bardhok Biba me 4 familje tjera u vendosën në Rëshend, Mill Doçi ka qenë kryetari i komitetit ekzekutiv, dhe Selin e kanë pas këtu, tek
klubi i degës, kati i parë, dhe i sa është ndërtuar godina që nuk ekziston ma sot dhe ka qenë një godinë shumë e bukur dhe do të tregonte edhe vjetërsinë e qytetit, e ruajtur ashtu si që ja kam dhënë në një fotografi me qoshe e tjere tjere që kërkohet sot kudo, e kupton, tashti edhe ajo shumë e mirë është. A kupton, me dura aluminë e tjere tjere, po guri nuk e se vendëson do të dura aluminë. Dhe më mbeti në rrjeshtimin e emrave një pozicion, deri sa vinte pastaj Bardhok Zogu, Zef Cara e tjere tjere si kryetar kondi ekzotiv, dhe ishte Shaqir Dibra, Shaqir Dibra. Është i rrjeshtuar afer edhe një tjetër që ka nga Lezhë. Ata Agron e quajnë djalin, ka qenë edhe kryetari bashkisë së Lezhës, ai bome pa e gjenë se kjo është i jati dhe unë kam lidhje me rëshenin. Nërsa të tjerët, ne jemi mësuar me një frymë që kush ka qenë shefi i kuadrit nërmarrjes tregtare. Nërmarrja tregtare bën historinë e vetë. Unë e kam thënë si datë, kur është 1950-ën, është kriju si nërmarrje. E kuptonë, ke kalendari histori. Po unë nuk mund bëj historinë e komitetit ekzekutiv, historinë e komitetit partisë, historinë e tjere tjere. Synimi im ka qenë të prezentojmë, ata e kanë prezentuar vetën, e kanë emrin atje, unë më intereson si qytetari Rrëshenit i barabart me këdo, pavërsisht nga ka punu në fermë, ka punu në kooperativë, ka punu në tregti, etjere, etjere. Po kemi shumë njerëz që ka shërbyer dhe nuk i përmendet emri diku, nuk i përmendet. Kanë ardhë ansambli, kanë ardhë futbolist, ai nuk ka pyet kush është sekretari i parë këtu, ose sot kush është kryetari i bashkisë. Ai ka shku tek restoranti dhe i ka shërbyer në mënyrë të shkëlqyer indieri Gjovalin Gjoci, shumë i pastër, i rregull. Nuri Sula, ka piti ku kafe tek Prenk Froku, ka shku atje tek posta, dhe i ka shërbyer shumë mirë Albina Bashdari, nga ata të vjetrit, Maria e Markdedes e tjere tjere. Pra, ideja është që këta e kanë prezentuar më shumë qytetin sësa një tjetër që ka qenë shefi i shtabit të brigatës. A i ka kry një detyrë, arsimimi e tjere tjere, pa ja mohu edhe ati kontributin që ka dhënë për qytetin. Ky ka qenë edhe mesazhi imë.